duken të kuptuash me gjitha ato problemet që ministri a tha që në mandatin e parë kemi pas probleme, duhet të zgjidhnim ujrat, kanalizimet, çuarjen e ujrave. Ajo është pjesë e propagandës, pastaj është detyra tyre që çojnë ujë, çojnë drita, çojnë. Do me thënë, ti mendojnë që mund t'ishin bërë të gjitha në mandatin e parë, edhe shpallja e vjosës parë mandatin e parë, nuk do kishte pasur, nuk do kishte pasur një përpjekje kaq të madhe, si nga Heko Benja, si nga unë, ne, e të gjitha ta. Po kjo përpjekje brendoj vjosën. Po pra, po kishe qënë në të njëtën, në të njëtë atë shina, nuk do kishe qënë e njëtë të pjekje. Të bijem dhe akord që si jemi dhe akord në disa gjëra me Florin. Mirela, më thuaj. Jemi pak a shumë në fund. Do të jap dhe... Jemi dakord me Florin dhe do t'i jap dhe drejtën autorit, madje do t'ja njoh. Po pse do ta bësh këtë gjë? Për ta bërë Florin për veta? Mos ta kesh më kundërshtar? Flori nuk është kundërshtar i im. Jo, Flori është bashkëpunëtor. Jo i juaj, po me gjithë ato rezervat që ka për mënyrën se si qeveria e ka menaxhuar çështjen e parkut kombëtar të Vjosës në kohë. Po prandaj Po prandaj politikë bërja është e bukur sepse ka zëra si Flori dhe shumë të tjerë, për ndryshe do t'ishte e mërzishme dhe unë nuk do isha fare në politikë, po do isha duke vazhduar profesionin tim të parë. E kuptoj.